Kriza nga pandemija COVID-19 është lëcuar në Kosovë. Madje në ditën e 24 e majet nuk u shënua as një rast infektime. Por anëse virusi po duke ta ketë humë bërfuqin, pas 73 dite shfaqeje, autoritetet shëndëtsore nuk e ka një shifër për të krenuar, kur bët fjalë për numrin e testeve të kryera. Pas Shqipëris, Kosova e ka shifrën më të ollit në këtë aspekt në raport me një milion banor, ma dje ljarë Macedonisë e Veriut, Malitëzi e Sërbisë. Bëhet fjallë për 13.725 teste ose 7.439 për 1 milion banor. Shqipria ka numër gati të barabar të testeve, por i bije vetëm 4.784 për milion banor. Malizi ka më pak teste, vetëm 10.167, por edhe më pak banor, andaj po ta kishte 1 milion do t'i bind të t'i kishte kryer, 16.188 teste. Macedonia ka 12.702 teste për 1 milion banor, dërisa në total i ka kryer 26.463. E Serbia që është e para edhe me numër testës edhe banorësh, fut në logari edhe testët e kryera në Kosovë. Kështu nga 7 milion banor i paracet në më shumë se 8 milion 700 mi, por nëse cilin variant ka numër më të lartë të testeve me 229.485 sosh, ose 26.255 në 1 milion banor. Por pavarësish këti dalimi të madh me shifra me vendet fëqinje, Ministria Shëndësis në Kosovë dhe Instituti Komtari Shëndësis Publike vlerësojnë se nivelli testimit është i mjaftuashëm, me qenë se janë testuar shumica e kontakteve dhe kontaktet e kontakteve.